Vetëm 2 ditë pas takimit me djalin e filantropit të njohur George Soros, kreu i shtetit Ilir Meta ka folur në lidhje me qëllimet e këtij takimi. Meta ka thënë se për këtë takim kishte kohë që kishte marrë disa ftesa zyrtare për të sqaruar pozicionin e tyre lidhur me reformën e drejtësisë. Kreu i shtetit Ilir Meta, 2 ditë pas takimit në presidencë me Aleksandër Soros, djalin e filantropit të njohur George Soros dhe Anti Dobrushin, drejtor ekzekutiv i Fundacionit Soros në Tiranë, ka reaguar duke sqaruar arsyet dhe temat e diskutimit. Presidenti shprehet se nga muaj korrik, kur bëri disa akuza publike të forta, ma atje si komplotues për rolin e Fundacionit Shushëria Hapur, për kapjen e drejtësisë së re nga kryeministri, ka pasur disa kërkesa zyrtare për takim nga përfaqësues të këtij fundacioni, në veçantë për të sqaruar pozicionin e tyre lidhur me reformën në drejtësi. Do të ishte jo etike nga ana ime që ndërsa kam shprehur publikisht rezervat e mia për ta, të shmangesha një takimi të drejtpërdrejt për të shprehur këto shqetësime edhe nga afër. Për më tepër që shmanget dhe gënjeshtrat nuk janë në karakterin tim, thot ai. Por çfarë diskutoi Ilir Meta me djalin e Soros? Tre temat që janë përqendruar ka qenë kapja e drejtësisë nga kryeministri, përgjegjësimi i lirisë së medias dhe të lirisë së shprehjes dhe gjallërimi i shoqërisë civile në vend kundër shkeljes së të drejtave të njerëzit dhe dhunimit të vlerave të demokracisë. E vetmja temë që nuk u përmend nga zëdhënësi im ishte ajo e menaxhimit të pasojave të tërmetit, për cilë është mendimi dhe qëndrimi i presidentit në lidhje me Schengenin ballkanik dhe takimin që u bë dje në Tiranë teksa Kosova nuk mori pjesë në samit duke bojkotuar. Tema e të ashtu quajturit mini Schengen nuk ka ekzistuar në takim me djalin e Soros. Lidhur me të ashtu quajturin mini Schengen, unë e kam bërë të qartë publikisht në mënyrë të përsëritur se çdo iniciativë rajonale është e dobishme kur është gjithë përfshirëse dhe jo përjashtuese, kur dhëhiqet nga partneriteti dhe jo partneralizimi, kur sjell kohezion dhe jo konfuzion, aq më tepër përçarje.